Në vazhdim të studimit të ndikimit që forcat e jashtme mizogjene kanë në modelimin e relievit, sot do të ndalemi tek dy procese, tek denodimi ose ndikimi forcës së rëndesës në relief dhe tek dukuritë karstike ose përmbytyrja e tretë e urave si profesor dhe nëntokësor. Shihni fotot e dhëna, fotoja e parë dhe fotoja e dytë. Pse pimësia në foton e parë është për kulur? Cili mendoni është faktori që ka ndikuar në zhvendosjen e derave në foton e dytë? Përgjigjet do t'i zbulojmë në vazhdim. Për procesin e parë, ju do të mësoni të përshkruani kuptimin e termave denudim, shembje, rrëzime dhe rrëshqitje. Do të shpjegoni rolin që luan përsia shpatit në denudim, do të listoni shkaqet e lindjes së shembjeve, rrëzimeve dhe rrëshqitjeve, do të evidentoni shenjat e parëlemëruese të rrëshqitjeve, do të rënditni përmes figurës pjesët apo elementet e saj, si dhe do të parashikoni rrugët për parandalimin e lindjes së tyre. Lexoni tekstin dhe bashkë do të japim përgjigje pyetjeve. Çfarë kuptojmë me termin vendim? Cilat janë faktorët që ndikojnë në këtë proces? Pse ndodhin shembjet dhe rrëzimet? Pra shkaqet e lindjes së tyre? Çfarë janë rrëshqitjet? Cilat janë pjesët e rrëshqitjes? Cilat janë faktorët që çojnë në formimin e rrëshqitjeve? Dhe së fundi, cili është roli i procesit të denudimit në një listë dhe përfundimtarin e një liste. Le të zbulojmë së bashku. Shpjegojmë fillimisht se çfarë është denudimi. Denudimi është procesi që çon në zhvendosjen e materialit nga lart poshtë për shkak të forcës së rëndesës të peshës së vet. Në të dy fotot, vjet e zhvendosja materialit nga lart poshtë. Në denudim ndikon materiali tjetërsuar. Pra materiali zhvendosur fillimisht është tjetërsuar. Pra ka humbur kompaktësinë apo qëndrueshmërinë. Favorizuar nga faktori i dytë pjesësia e shpatit, ky material zhvendoset nga lart poshtë. Si në foton e parë, ashtu edhe në foton e dytë. Në denudim ndikon gjithashtu dhe reshet, ujë në përcit të shkëmbit, ndryshimi i temperaturës e të tjerë. Nga zhvendosja materialit nga lart poshtë, pra në procesit denudimit, krijohen shembjet, rëzimet dhe rëshqitjet. Shembjet dhe rëzimet. Tiparet e shembjeve dhe rëzimet. Shembjet dhe rëzimet janë shkëputje dhe rëzime të materialit për shkak të peshës. Kujdes, ato lindin papritur, kanë shpeci të madhe, materiali përgjithsisht zhvendoset në rrugë ajrore, ndodhin pa pranimin e ujit ose shumë pak të tij, shfaqen në zonat malore, përgjatë shpateve e luginave, brigjet e larta dhe dytare, në shpatet e rrugëve automobilistike dhe hekurutave. Vështroni fotën e dhënë. Fotoja tregon shembjen dhe rrëzimin e materialit përgjatë një rrugë automobilistike. Faktorët që nxisin shfaqjen e shembjeve dhe rrëzimeve lidhen fillimisht me tjetërsinë, të cilën e kemi folur në mësimet e kaluara. Pra, materiali i zhvendosur përgjatë shpatit në rrugën automobilistike, fillimisht ka pyshur kompaktësinë pra shtetërsuar. Faktori i dytë është pjersia e shpatit, që normalisht është një pjersi e madhe, pra sa më madhe të jetë pjersia e shpatit. Materiali i tjetërsuar është vendosur nga lart poshtë duke krijuar shembje të rrezime. Shkaqje të lindjes së tyre lidhen dhe me erozionin lumor, abrazionin detar, tërmetet dhe vulkanet dhe përfundimtarin e një vit. Por rrëshqitjet çfarë janë? Në rrëshqitje do të kuptojmë zhvendosjen e materialit nga lart poshtë për shkak të peshës së vet, që realizohet sipas një plani apo një sipërfaqe të caktuar. Kujdes, këtu është dallimi midis rrëshqitjeve me shembje dhe rrëzime. Në rrëshqitje, materiali është i lagur dhe i ngopur në ujë, ndryshe nga shembje dhe rrëzime, të cilat ndodhin pa pranimin e ujit ose shumë pak të tij. Rrëshqitjet lindin papritur, por mund të japin dhe shenja parëlemëruese. A mund të thoni tani se cilat janë këto shenja, duke kuptuar dhe foton e pemëve të përkullura? Disa nga shenjat parëlemëruese janë shfaqja të çarave në pjesë të ndryshme të shpatit. Shfaqja të çarave në muret të ndërtesave, përkullja e druve që pamë në foto, si dhe zhdukja e burimeve ujore. Materiali në rrëshqitje zhvendoset për disa ditë ose më tepër. Kur ky material është mbi ngopur në ujë, krijohen dhe rrjedhjet e paltëra. Shikoni dhe foto që tregon rrëshqitje në materialit e cila mund të zgjatësi për disa ditë ose në më tepër.
cilët janë faktorët që ndikojnë në formimin e rëshqitjeve. Fillimisht janë kushtet klimatike, të cilat lidhen ngushtë me sasinë konsiderueshme të rreshjeve, është pranimja e ujrave nën toksor dhe më si është përbërja gjeologjike, kryesisht argjilat. Le të mësojmë se çfarë ndodh me argjilën kur bie në kontakt me ujë. Argjila, siç e kemi mësuar, është e papërshkueshme. Por kur e atakohet me të, fillon të fryhet, zmadhon vëllimin dhe bëhet si lirosur. Si rezultat, prishet para spesha e shtresave që ndodhen mbi të. Kështu këto shtresa rrëshqasin. Pra, siç e shikojmë, argjilat përbëjnë kushtin kryesor për lindjen e rëshqitjeve. Faktor tjetër është dhe pjersia e terrenit. Mund të dalloni tani se ku dhe kur ndodhen rëshqitjet? Shkaqet që ndikojnë në lindjen e tyre lidhen me vetmitarinë vulkanike, tërmetet, vetmitaria godëse lumeve dhe teteve, rreshjet atmosferike, përmbytjet katastrofike, vetmitaria njerëzore të tjera. Për shkoni me kujdes figurë. Në të shfaqë një pjesë e rëshqitjes, ku kemi zonën e shkëputjes, ku materiali që rëshqet fillon dhe shkëputet, kemi planin e rëshqitjes dhe zona e grumbullimit. Elementet e rëshqitjes paraqiten në këtë figurë. Elementet më të rëndësishëm janë gropa rëshqitjes, ku fillon dhe shkëputet materiali, është trupi i rëshqitjes që përfaqëson materialin që zhvendoset nga lart poshtë dhe gjuha ose balli i rëshqitjes që përcakton vendin ku grumbullohet materiali i që ka rëshqitur. Dhe elementi më rëndësishëm i rëshqitjes që e dallon nga rrezimi dhe shenjë është edhe plani i rëshqitjes, pasi që tha më lart rëshqitjen ndodhin në rrugë toksore. Diskutojmë së bashku. Si ndikojmë këto procese në përfitimin e njerëzit? Si mendoni, pozitivisht apo negativisht? Si mund të veprojmë për të minimizuar ndikimet negative të këtyre proceseve? Kryesisht, ndikimet janë negative, të cilat sjellin dëmtim në banesave, bllokimin e rrugës. Mbani mend bllokimin e rrugës në aksin rrugor Elbasan-Tiranë për shkak të rrëzimit të materialeve në shpatin përgjatë rrugës automobilistike. Po si mund të parandalojmë këto fenomene? Mund të bëjmë largimin e ujrave si përfaqësor dhe nëntoksor. Mund të shtohet mbjellja e sipërfaqes ndrysore ose mbjellja e bimësisë. Mund të vendosen mure mbrojtëse përgjatë rrugëve automobilistike apo rrugore. Për më tepër, shpëtoni librin dhe burimet të tjera informacioni. Kontrollojmë së bashku njërit përsa diskutuam më lart. Krahasoni shenjat, rrëzimet dhe rëshqitjen. Dallimin e parë do të përcaktojmë, dy të tjera do të përcaktojmë. Shembjet dhe rrëzimet ndodhin pa pranim ujë, ndërsa rëshqitjet ndodhin kur materiali është i ngopur në ujë. Ndryshimet e tjera do të plotësoni. Gjithashtu do të plotësoni figurën me elementet që mungojnë. Kalojmë me dukurin apo procesin e dytë, pra dukurit karstike apo vetmitaria e tretë e ujrave sipërfaqësore e nëntoksore. Çfarë do të mësojmë për këtë dukuri? Do të mësoni të përshkruani kuptimin e termave dukuri karstike dhe karst. Do të listoni kushtet e nevojshme për zhvillimin e dukurive karstike. Do dalloni peizazhin karstik nga relievet karstike. Do të përshkruani formimin e formave karstike sipërfaqësore dhe ato nëntoksore, si dhe do dalloni stalaktitet nga stalagmitet dhe nga kolonat. Do shtroni figurën. Kemi parë dëgjuar për stalaktitet dhe stalagmitet? Rikujtoni se çfarë mësuam bashkë për formimin e liçeneve karstik, si ishte formuar liçenet e zonës së Dumërës, kujtoni se cila ishte origjina e termit karst. Mendoni në mënyrë kritike. Çfarë janë dukurit karstike? Po peizazhi karstik dhe relievi karstik? Dukurit dhe proceset që lidhen me vendarin të tretë të ujrave sipërfaqësore dhe nëntoksore. Të zhvilluara më shumë në shkëmbiqje të tretën lehtë nga uji, siç janë kërqorë, dolomitet dhe gipset, përfaqësojnë dukurit karstike. Peizazhi i krijuar nga këtë shkëmbijë quhet peizazh karstik, dhe relievi i këtyre territoreve quhet relief karstik. Cilat janë kushtet për zhvillimin e dukurive karstike? Uji i ftohtë ka aftësi trece më të madhe kur ka përmbajtje të lartë të dioksidit të karbonit. Pra një nga kushtet është sasia e lartë e dioksidit të karbonit. Shkëmbijt të tretën lehtë. Shkëmbijt të kenë të qartë dhe të plasaritura që ujë të veprojë dhe të qarkullojë lirshëm. Shkëmbijt të jenë të trashë dhe të mbulojnë sipërfaqe të mëdha,
Gjithashtu shkëmbit dhe mos kemi kërsi në mënyrë që ujtë të qarkulloj më gjatë, si dhe reshet të jenë të botshme. Dukurit karstike shfaqen me formimin e formëve karstike si përfaqësore dhe formëve karstike mendoksore. Le të shikojmë bashkë. Cilat janë format karstike si përfaqësore? Shikoni me kujdes figura. Format si përfaqësore karstike janë brazdat ose lapizet, gropat dhe hingat karstike, uvalat dhe polet apo fushgropat karstike. Brazdat ose lapizet. Brazat ose lapjezet janë thellime gjatësore, të ngushta, jo të thella, të krijuara kur ujë rrjedh në sipërfaqe të shkëmbive gërqërore. Të gjithë brazat apo se lapjezet forma të vogla gjatësore. Lexoni me kujdes tekstin dhe jepni informacionin e nevojshëm për gropat e hingat karstike, uvalat apo poljet. A i dini se polja më e madhe karstike në Shqipëri është ajo e Shkodrës? Ku gjenden më shumë në vendin tonë këto forma karstike, gropat e hingat, ja ku janë gropat, ja ku është edhe hinga, uvalat edhe polja, që përfaqëson formën më të madhe si përfaqësore karstike. Si formohen format karstike në mendoksore? Vëzhgoni me kujdes fotot e figurat e dhëna. Tu jepet skema një territori tipik karstik, ku rrjedhjet e ujit, edhe në rëndësi, gërryen shkëmbi gëlqëror, i cili është i përshkruar pra gipse dolomiteve gëlqëror, duke krijuar buse, oxhaqe, guva, galeri. Një nga format më të rëndësishme karstike mendoksore janë dhe stalaktitet dhe stalagmitet, të cilat shfaqen në këtë figurë. Stalaktitet që varen nga tavani i shpellës dhe stalagmitet që ndodhen në dyshemin e shpellës. Si formohen këto? Uji kullon nga tavani i shpellës. Ai avullon dhe lë aty karbonatin e kalcit, i cili depozitohet vazhdimisht dhe krijon një shtyllë që varet nga lart poshtë, duke formuar atë që quhet stalaktiti. Të njëjtën gjë bën edhe kur uji vjen në dyshemin e shpellës ose në tavanin e shpellës, duke krijuar atë që quhet stalaktit. Kur stalaktiti dhe stalagmiti bashkohen, formojnë ato që quhen shtylla apo kolonat karstike. Si paraqiten në zonat karstike rrjedhet e lumeve dhe përrenjve, po bimësia, disa kuriozitete në lidhje me shpellat karstike apo dukurit karstike. Shpella më e madhe karstike në botë është e mamutit në Apalashe, në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Shqipëria është e njohur për shpellat të shumta karstike, si që shpella e Zejës në Tiranë, ajo e Banit në Shkodër, e Bënës në Përmet, e shumë të tjera. Në këtë foto, tregohen stalaktitet në shpellën e Kastelanës në Puglia të Italisë. Kontrollojmë së bashku një rritë. A mund të realizohen ndërtime cilësore dhe të sigurta në zonat karstike? Po apo jo? Zgjidhni një nga alternativë dhe do të shpjegoni pse ju mendoni kështu. Emërtoni në gërmat të dhëna format e reliefit karstik. Njërë nga gërma për përcaktojën. Aja është stalaktiti. Përcaktoni për gërmën B dhe për gërmën C. Renditni tri nga kushtet që të zhvillohen dukurit karstike. Ju faleminderit për vëmendjen, mësim të mbar, takoni së bashku në klasën.